Erdha, ju përgjigja ftesës së prokurorisë për të dhënë më shumë seri me lidhur me një telefonat që kam pasur për shkak të detyrës time, mëngjesin e 21 nëntorit, pas një statusi që kam vendosur në rrjetin social Facebook, kam pat një telefonat. Telefonusit se nuk kanë qenë një, kanë qenë dy, pra kam komunikuar me dy shtetas të ndryshëm në telefon, në gjuhën shqipe dhe në një gjuhë të huaj, për cilën nuk dua ta them tani për momentin. Dhe më është kërkuar që të ndryshoj qëndrimin tim publik, sigurisht për shkak të detyrës. Dhe për të gjitha këto sqarime, unë kam vënë sot në dieni organin e akuzës, cilin besoj se do ta zbartë të çështje shumë shpejt.